Ka momente në jetë kur gjithçka që ndodh duket e paracaktuar. Takimet, humbjet, dhimbjet, të gjitha duken si pjesë e një plani më të madh. Këto momente janë thirrjet e shpirtit të zgjedhur, ato shenjat e heshtura që të ftojnë të kujtohesh kush je në të vërtetë. Shpirtrat e zgjedhur nuk lindin për të përshtatur me botën, por për ta ndryshuar atë. Ata ndjejnë barrën e dhembjes së të tjerëve, dhe kjo nuk është dobësi, por dhuratë, sepse misioni i tyre është të ndriçojnë errësirën me dritën që mbajnë brenda vetes. Në këto udhëtim, do të zbulojmë 7 lloje të shpirtrave të tillë dhe misionet hynore që secili prej tyre mban në zemër. Ky shpirt lind me aftësinë për të udhëhequr, por jo përmes forcës, përmes shembullit. Ai ka një energji të brendshme që ngroh zemrat e të tjerëve dhe i frymëzon për të besuar në veten e tyre. Udhëheqësi i dritës e njeh errësirën, sepse vetëm ai që ka kaluar nëpër të mund të udhëheqë të tjerët jashtë saj. Ai mëson se autoriteti i vërtet nuk vjen nga pushteti, por nga dashuria dhe mirëkuptimi. Misioni i tij hyjnor është të zgjojë shpresën, të kujtojë njerëzit se edhe në errësirë ekziston gjithmonë një dritë që udhëheq. Ky shpirt nuk gjen qetësi në një vend të vetëm. Ai kërkon kuptim në çdo përvojë, çdo vend dhe çdo shpirt që takon. Udhëtari shpirtëror lind për të mësuar dhe për të ndarë urtësinë që mbledh. Misioni i tij është të sjellë harmoni mes kulturave, të ndërtojë ura mes njerëzve dhe të kujtojë botës se dashuria nuk njeh kufi. Çdo udhëtim që bën nuk është vetëm fizik, por një rrugëtim drejt vetdijes. Shpirti i shëruesit mbart një ndjeshmëri të thellë. Ai ndjen dhimbjen e botës dhe dëshiron ta shërojë. Nuk është gjithmonë mjek, por fjala, prania apo dashuria e tij ka fuqinë e transformimit. Misioni i tij është të sjellë qetësi ku ka lëndim dhe dritë ku ka trishtim. Por për të shëruar të tjerët, ai mëson fillimisht të shërojë veten, duke kuptuar se çdo plag është portë drejt urtësisë. Ky shpirt përballet me sfida të mëdha që nga lindja. Ai kalon prova, por çdo betejë e bën më të fortë. Misioni i tij është të qëndrojë, të mbrojë të pafuqishmit dhe të përhap dritën në vendet ku mbretëron frika. Ai nuk lufton me dhunë, por me guxim dhe dashuri. Luftëtari i dritës e di se çdo betejë shpirtërore është fitore e brendshme. Ky shpirt lind me aftësinë për të sjellë në jetë gjëra që nuk ekzistonin. Përmes artit, fjalës, muzikës apo shpikjeve, ai kanalizon energjinë hyjnore. Misioni i tij është të frymëzojë dhe të ndryshojë mënyrën si njerëzit shohin botën. Krijuesi nuk kërkon famë, ai kërkon kuptim dhe në çdo krijim lë një pjesë të shpirtit të tij. Ky shpirt vjen në tokë për të mësuar të tjerët për dashurinë, drejtësinë dhe për shpirtshmërinë. Ai nuk ka nevojë për podium. Çdo bisedë, çdo shembull i thjesht është mësim. Misioni i tij është të zgjojë ndërgjegjen kolektive, duke kujtuar njerëzit se dija e vërtet lind nga zemra, jo nga librat. Ky shpirt ndjen dashuri për çdo qenie, pavarësisht nga feja, raca apo vendi. Ai është urë mes njerëzve dhe Zotit. Misioni i tij është të përhapë dëmshuri dhe të kujtojë njerëzimit se dashuria është gjuha më e pastër e shpirtit. Pas njohjes së 7 llojeve të shpirtrave, fillon zgjimi i brendshëm. Ti kupton se çdo shpirt i zgjedhur ka një qëllim, dhe ndoshta edhe ti je një prej tyre. Zgjimi nuk ndodh me fjalë, ndodh me vetdije. Fillon kur ndalon së pyeturi pse unë dhe fillon të thuash për çfarë. Kur rruga bëhet e vështirë, kujto se shpirtrat e zgjedhur nuk dorëzohen. Ata e dinë se çdo sfidë është pjesë e transformimit. Besimi është drita që i udhëheq kur gjithçka tjetër shuhet. Shpirtrat e zgjedhur nuk kanë gjithmonë përgjigje, por dinë të dëgjojnë zërin e Zotit në heshtje. Heshtja shpirtërore është një tempull ku lind mençuria. Çdo shpirt i zgjedhur përjeton ndriçimin, kur mëson të falë, të dojë dhe të lirojë frikën. Drita nuk kërkohet jashtë, ajo mdizet brenda. Në fund,
kupton se nuk ka ndarje mes teje dhe të tjerëve. Të gjithë jemi rreze të së njëjtës dritë hyjnore. Kur dashuria zë vendin e gjykimit, ndodh mrekullia e unitetit. Tani, drita që kërkove është brenda teje. Ti je një nga shpirtrat e zgjedhur, dërguar për të ndriçuar botën me shembullin tënd. Nëse kjo histori preku shpirtin tënd, mos e lër dritën të shuhet. Ndaje me të tjerët, sepse edhe ata mund të jenë në kërkim të zgjimit. Abonohu në kanalin ton për më shumë rrëfime që ndriçojnë shpirtin, sepse çdo klik është një hap më pranë dritës.